أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فلندري الله نمذروار بريتين ديم ذا فالي كركوي دشموي سسكاتا ذروار تيتر من مريد بوس الله ذا محمد صلى الله عليه وسلم اشترب يا الله ذا درغوري فوندت فول e gjithë profetëve. Falemderojmë Allahun e madhruar që na të bëj prap, na bëri bashkë që të jemi në shpinë e Allahut, të mësojmë dhe të përfitojmë nga dija e pakt që Allahu i madhruar na ka dhuruar. Në ligjëratën e kaluar, në mënyrë të shpejtë e përmendme atë çfarë u tha, nga se njeriu në mënyrë që të ketë abdest të plot, ai patjetër duhet di edhe llojet e ujrave që duhet marr abdest me to. E përmendëm javën e kaluar se llojet e ujrave janë 3. Ai lloj ujë që është i pastër në veten e vet, po është i pastër edhe në pastrim, edhe pastron diçka tjetër. Lloji i dytë i ujrave është ai lloj uji që është i pastër në veten e vet, mirë po nuk është i pastër me pastru diçka tjetër, dhe lloji i tretë i ujit është uji i cili është i papastër. Llojin e parë të ujrave që lejohet me marr abdes me ta, e përmendim ujin e shiut, ujin e borës, e breshrit, e akullit, ujin e kronave, pronave, ndryshme, ujin e zemzem, e të tjera. Ujin e detit që lejohet marrja e abdesit me ta. Dhe si rregull për me definu se një ujë është i pastër apo nuk është i pastër, e përmend derisa të ndryshon tri cilësitë e tij, ta ndryshon shijen, erën edhe ngjyrën. Në momentin që i ka ato tri cilësi, njërin prej këtyre cilësive, atëherë uji bëhet i pavlefshëm për me marr abdes. Në momentin që nuk i ka këto tri cilësi dhe është i pastër, atëherë lejohet marrja e abdesit me ta. Lloji i dytë i ujinave, e përmendëm thamë që është uji i pastër në veten e vet, mirë po jo i pastër për të tjerët. E përmendëm nëse marrim një shembull uji që përzihet me ndonjë lëng apo diçka tjetër. Ai si produkt është i pastër. Si produkt është i pastër, mirë po, por me pastru diçka tjetër ai nuk vlen më, nga se ka humb një nga cilësitë që duhet me qenë uji i pastër. Dhe llojin e tretë e përmendëm që është uji i papastër që nuk lejohet marrja e abdesit me ta. Ndërsa sot do të fillojmë për vlerën e abdesit dhe kushtet e abdesit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur të regon për marrën e abdesit dhe vlerën e ti, thot se në ditën e gjykimit, njerëzit, ummeti Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, do të dallohet me marrën e abdesit. Si ummeti pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, do të dallohen me marrën e abdesit. Nërsa në transmiton, Nuaim, thot se jëmë ngrit me Ebu Hurejra radiallahu anhu, thot një pjesë të gjamis, thot a i ka marrë abdesit, dhe ka thonë se kam dëgju pejgamberin sallallahu alaihi wasallam i cili ka thonë inna ummeti ju dauna jau me lëkejamet e gurren muhajgjilin min athari lëvodu. Dhe në ditën e gjykimit pejgamberin sallallahu alaihi wasallam këtë hadith të cilën e transmiton Ebu Hurejra ka thonë se në ditën e gjykimit ummeti i jam do të dallohet me pjesë e marrjes abdesit që kanë marrë me ta. Por atë është prej sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që kur merr abdes, të shtohet për pjesë që mirët abdesi. Të shtohet edhe 2 gisht ose 3 gisht më nalt. Qoftë të krat apo të kamt. Kjo është prej sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ndërsa nuk është prej sunetit, ashtu siç e ka kuptuar Buhureira.
Ebu Hurejra ka kuptu ndryshe. Ka kuptu që prej sunetit është me i pastru ketë krahët, deri kanal. Gjithashtu, e ka kuptu se kur të pastrejnë kom prej sunetit është me i pastru kom deri të gjunë nalë. Kjo nuk është kështu. Mirë po, Ebu Hurejra ka qenë njeri mushtehid, ka qenë sahabi mushtehid, i cili ka marrë shpërblime për ketë i ijtihad që ka bo. Ndërsa suneti pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ashtu si që ka orë në hadithet tjera, është se gjatëmore e sabdesit, në pjesë cilat durve, të krave dhe të konve, në bizogën e kamës dhe në bibrullin e krahot, shtohet pastrimi 2 gishta apo 3 gishta ma shumë. Për vlerën e abdesit, transmeton Humrani, i cili thotë se Uthmani ibn Affani ka marrë abdes, pastaj ka thonë, e kam po pejgamberin sallallahu alaihi wasallam duke marrë kështu abdes, i cili pastaj ka thonë, kush merr abdes në këtë formë, në formën më të mirë, kështu si që ka marrë, dhe del për në xhami, dhe nuk ka qëllim tjetër, pas namazit, Allahu i madhruar ka mja falë me katët ati. Allahu i madhruar ka mja falë me katët ati. Ai person i cili merr abdes në formën më të mirë që duhet me marr abdes dhe shkon për në xhami dhe nuk ka qëllim tjetër pos marrjes pos namazit me bën xhami, Allah i madhruar si rezultat i kësaj vepre ka mja fal mëkatet e tina. Gjithashtu Ebu Hurejra transmeton një hadith ku thotë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, kur robi merr abdes ose muslimani ose besimtari merr abdes dhe pastron fytyrën e ti, e pastron fytyrën e ti, me çdo pikë e ujit e cila i bjen për fytyrës ti, Allahu i madhruar ja pastron me katët që ka bo aj me fytyrën e ti. Kur pastron durt, krat, Allahu i madhruar, bën që çdo pikë e ujit, kur të rjedhin ujit, ashtu si që pastrohet krat, kur rjedh ujit, ashtu Allahu i madhruar ja pastron gjënahet që ka bo me krat apo me durt. Gjithashtu kur i pastron kom, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thotë se ai person i cili i pastron kom gjatëmore sa abdesin, formën më të mirë, Allah i madhruar, ashtu si shbjen ujë, pikat e ujët që bjen dhe rrjedhin prej komës ti, ashtu Allah i madhruar ja pastron gjunat ati. Nëse këto hadithe i marmë dhe i shikojmë në mënyrën si duhet, atëherë na në brendësin tonë do të kemi një çështje shumë me rëndësi, që na duhet na si musliman. Të mundohemi që formën e abdesit, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ta kryjmë në formën më të mirë dhe ta praktikojmë formën më të mirë. Nga se ka qëllime dhe të mira shumë ta. Ai i cili e pastron fytyrën, ashtu si që ka pastru pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i bin gjunahet prej fytyrës ti, i rjedhin, ashtu si rjedh dhe kalen ujin në përftyrën e ti. A i cili pastran kont, durt, në formën më të mirë, ashtu si e ka bo pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i bin gjënahet për iftyrës ti, ashtu si që i bje ujë. Gjithashtu dhe për kont. A i cili pastran kont, e ka kështë problem të ka Allah i madhruar. Nëse kështu është gjendja, atëherë, na do të jemë të kujdesshëm shumë këto, në këtë ibadet, mënyrë që të marrë me shpërblim të këllahu i madhruar. Gjithashtu, hadithin të cilën transmiton Uthmani ibn Affani, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, kush merr abdes, në formën më të mirë, i bin gjunahet ati nga trupi i ti. Jo rastësisht, kemi marrë këtë libër dhe kemi fillu që ta mësojmë formën e abdesit dhe namazit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në formën më të mirë. Nga se çdo çështje që lidhet me pejgamberin alaihi wasallam dhe ne që e praktikojmë, marrim shpërblim ta. Derisa jemi besimtar dhe mundohemi që ta kryjmë namazin si duhet, atëherë të jemi prej atyre të cilët e kryjmë çdo ibadet ashtu që ka bo pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Abdesi është kusht nga kushtet e namazit. Allahu i madhruar në Kur'an thotë:
يا أيها الذين آمنوا إذا كنتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. تات أوي تسلت كني بسوار كور دوني كور نغريتني پر me fal namazin atër pastroni ftyrën e juaj, pastroni krat e juve deri në mbrylla, japni mes kres juve dhe pastroni komt e juve. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në një hadith thot, nuk pranohet namazi i ati i cili nuk ka abdes derisa të marr abdes. Me këtë ajet që përmendëm edhe me këtë hadith kemi marrë të në kohën në çështjet e abdesit. Ky ajet edhe ky hadith kanë me qenë çdo herë me neve, nga se është ajet kyç për abdesin dhe është hadith kyç i cili na duhet çdo herë në çështjet e abdesit ta kemi me vete. E kuptum që marrja abdesit është obligim nëse duhet me fal namaz. Atër cilat janë kushtet e abdesit? Shpesher kemi ndëgju që prej të vjetërve se kushtet e abdesit apo shartet e abdesit, si kanë thonë me herët, jenë 6 dhe nuk ka tjera. Apo disa kanë thonë jenë 4 këto që në përmend në ajet dhe nuk ka tjera. Pastrimi ftyrës, pastrimi krave, mes me dhënë kres dhe pastrimi i kombëve. Dvjetret, po ka dhe prej medhebe, prej djetarët hershme që kanë thonë që këto jenë 4 obligime, jenë 4 kushtet që duhet jenë të obligueshme për marrën e abdesit. Mirë po nëse ndalmi dhe i këshyrmi, hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam na del se kushtet e abdesit jenë shumë ma shumë se këto që jenë përmend në jetë. Dhe kja si rjedhoj e asaj që Allahu i madhruar i ka thonë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që ta kemi dhonë Kur'anin dhe të ngjashme me ta. Ja ka zbrit Allah i madhruar pejgamberit sallallahu alaihi wasallam Kur'anin dhe të ngjashme me ta që është hadithi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu Allah i madhruar në Kur'an thot i drejtohet për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Thot që ai nuk ka fol nga hëmendja e tij. Mirë po fjale që i ka thonë kanë qenë inspirim prej Allah të madhruar. Me këta kuptojmë që hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam janë të atila që veprat, qoftë namaz, apo në abdes, apo në çështje tjera, i bojnë obligative. Pse kështu? Nëse e marrë me çështjen e namazit, edhe shikojmë formën e se si ka falë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam namazin, në asë një vend në Kur'an, Allah i madhruar nuk ka thonë se dur do të me vendosë këto, apo do të me bo kështu, apo do të me marrë të këbirën, apo do të me bo këto, apo do të me bo tjetërën. Në asë një vend në Koran nuk ka thonë kështu. Mirë po këto gjitha na ka mësu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Andaj edhe e në obligime që na du t'i kryjme. Do më thonë, jo vetëm aja shka është në Koran, është obligim. Mirë po aja shka është në Koran, dhe aja shka është në hëdithet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, janë obligime që na pa tjetër duhet t'i kryjme. Kushti i parë i marrjes së abdesit është njeti. Nëse nuk ke njet, atëherë nuk ke abdes. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë innamal a'malu binniyat. Veprat shpërblehen sipas qëllimit. Nëse ti nuk e ke njet me marr abdes, ko ti pastron gjymtyrët e pastron këtë trupin nëse nuk ke njet me marr abdes. Abdesi jot nuk është valet. Kushti i dytë për marrjen e abdesit është e tesmije, me thonë bismillah. Nga se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë la salata limen la udua la hua la udua limen lem jathkor ismallahi ta'ala alaihi. Ka thonë nuk ka namaz aji i cili nuk ka abdes, dhe nuk ka abdes aji i cili nuk e përmend emrin Allah. Në më thonë ashtu siq nuk ka namaz pa abdes, ashtu nuk ka abdes aji i cili nuk e përmend emrin Allah para se të filloj me marr abdes. Nëse nuk ka mundësi që në hadith të përmendin ty dy çështjet edhe të kenë dallim njëna mes tjetrës. Hadithi është shumë i qartë. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë, nuk ka namaz ai i cili nuk ka abdes dhe nuk ka abdes ai i cili nuk e përmend emrin e Allahut. Është obligim ai që don me marr abdes para se të fillojë me marr abdes thot bismillah. Këti mendimi janë edhe Hasan al-Basri,
Këti mendimi janë edhe Ishak Rahawije, këti mendimi janë edhe shumë djetarë tjerë, si që është edhe Imam Ahmedi edhe të tjerë. Obligim tjetër, ose kush tjetër, i marrë së abdesit është futja e ujit në gojë dhe në hundë. Pejgamberi sallallahu alejhi vesellem ka thonë, i dha të vëdata fë më dhëmet, kur të mersh abdes, atër fute ujin në gojë dhe në hundë. Në pjesën tjetër të hadithit thotë, edhe shtoje sa më shumë ujin në hundë. Nëse ndalmi dhe i këshyrmi, veprat, kur një vepër bëhet obligative, shumë çështje që kanë ardhur në hadithet e pejgamberit alayhis salam na çarçohen. Kur një vepër bëhet obligim, atëherë kur Allahu i madhruar ka urdhëruar për ta, atëherë kur Allahu i madhruar e ka ndaluar, ndalohemi prej saj, atëherë kur Allahu i madhruar e ka mallkuar, atëherë kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka urdhëruar, atëherë kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka mallkuar. Në këtë rast, pejgamberi alaihis salam ka thonë, dhe fjalia ka ardhur në mënyrë urdhërore, ka thonë, kur mersh avdes, fute ujë në gojë. Fjala fute ose shtine ujë në gojë është mënyrë urdhërore, nuk është mënyra tjera, është mënyrë urdhërore që të obligon ty me shti ujë në gojë dhe në hundë. Një çështje që duhet ta përmend me këto, te futja ujë në gojë dhe në hundë, që është çështje shumë e rëndësishme. Edhe pse është vështirë të praktikohet. Mirë po, ne se ta tillë që po mundohemi ta pasojmë sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, duhet të jemi prej atyre që të mundohemi ta kryejmë këtë sunet. Pejgamberi sallam, kur ka marrë abdes, njëjtën ujë, cilën e ka shtin në gojë, njëjtën ujë e ka shtin edhe në hundë. Ndoshta është pak e vështirë. Mirë po, duhet mundohemi që ta kryemi. Për shembull, ka mush grushtin me ujë, kur ka marr abdes, ka shti ujin në gojë edhe në hundë, me të njëjtin ujë. Dhe e ka pastrua me dorën e majtë. Kusht tjetër i abdesit është pastrimi i ftyrës një herë. Argument për këtë e kemi fjalën e Allahut të madhruar i cili ka thonë kur ngritni për namaz, pastron e ftyrën. Kur ngritni për namaz, pastron e ftyrën. Mirë po, cila është aja pjesë e ftyrës që duhet pastrohet? Ibn Kathir në tefsirin e tij tregon se dietart kur kanë folur për çështjen e ftyrës, se cila është aja pjesë e ftyrës që duhet pastrohet, kanë thënë: pjesa e ftyrës që duhet pastrohet është prej fillimit të flokëve deri në mjekër. Gjatësia, ndërsa gjerësia prej puplave të veshit këto deri në puplin e veshit tjetër. Kjo është ftyra që është obligim të pastrohet. Nga se kështu na ka mësuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu kush tjetër është ai i cili ka mjekër, ta merr një grosht ujë dhe ta lag mjekrën dhe ta fërkon ata. Nga se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë: "Hakadha amarani Rabbi azza wa jall." Thotë kështu ka urdhruar mua Allahu azza wa jall. Pasi ta pastroj ftyrën, e merr një grosht ujë dhe e gjun apo e hedh tek mjekra jote. Kjo është ajo që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka praktikuar dhe na ka urdhëruar që ta praktikojmë. Kusht tjetër është larja e duarve deri mbi brylla, dhënia e kresë mes, pastrimi i veshëve, nga se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë el udhunani min ar-ras, ka thonë vesht janë pikres, vesht janë pikres. Kusht tjetër është pastrimi i komve deri mbi nyjet apo mbi zogjt e komës. Për gjitha këto që i përmendëm tash në formën sa më të shpejtë, është argument fjala e Allahut të madhruar, i cili ka thonë kur doni ngritni për me marr abdes, ka thonë pastroni ftyrat e juve, pastroni kratë e juve deri mbi brylla, japni mes kresë dhe pastroni komët e juve deri mbi zogj. Kusht tjetër i marrjes së abdesit është që të fërkohen gishtat e komës mirë.
Pejgamberi sallallahu alejhi wasallam ka thonë, idha tawaddata fa khallil asabi'a yadayki wa rijlayki. Ka thonë, kur të merrsh abdes, ka thonë, fërkoj shumë mes gishtave durve dhe gishtat komve. Gjitha këto fjalit kanë në mënyrë urdhërore, që çështjen e këtyreve bëjnë obligim. Kusht tjetër, që është shumë, shumë rëndësi, është që abdesi të mirët pa ndërprej. Abdesi të mirët pa ndërprej. Jo të pastrohen krat dhe shkon bën muhabet kthej si pastron kont pastaj. Kur të fillohet mirët abdesi, abdesi duhet të mirët i plot deri në fund. Shejhul Islam ibn Taymija për këtë çështje thotë janë tri mendime. Thotë mendimi i parë është që kjo çështje është obligative. Momentin që ndërpret abdesin, do të më fillu me marrë prej fillimit abdes. Momentin që ndërpret dhe kalon një kohë, do të më fillu me marrë abdes prej fillimit. Thotë mendimi i dytë është që është e pëlqyeshme, mirë por nuk është obligim. Dhe mendimi i tretë, thotë është që nëse e lën me qëllim, atër nuk i abdes, pa tjetër do të më këthime marrë abdes. Dhe thotë kjo është mendimi më i qëllume, që është obligative, mos ndërprerje abdesit. Nëse e lën me qëllim, atëherë nuk ki abdes, do të më këthime marrë abdes prej fillimit. Çështja tjetër e cila na obligon që të marrësh abdesit, është që të fillohet, apo të pastrohen pjesët nga e djatha. Mos të pastrohet dora e majtë, pastaj të kthehet dora e djathtë, mirë po të pastrohet e djathta nga e majta. Argument për këtë është hadithi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i cili ka thonë, idha labistum, wa idha tawaddatum, fabdau bi ayaminikum. Thot, kur të veshni, edhe kur të merrni abdes, atër filloni nga e djatha juve. Dy dispozita në këtë hadith. Marrja e abdesit dhe veshja duhet të fillojnë me komën e djathtë. Po dhe çdo punë tjetër, punë e hajrit që bëhet, do të më fillu me djathtën. Hadith tjetër kemi për këtë, hadith se në transmeton Aisha radiallahu anha, thotë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë çdo herë për punë e hajrit dhe për punë e mira ka fillue me anën e djathtë. Çdo herë për punë e hajrit dhe punë e mira ka filluar me anën e djathtë. Këto kanë obligimet e abdesit. Që secili prej neve do të mëson dhe të ketë në krye në kokën e vet. Në mënyrë që kur të marrin abdes, të ketë në praktikën e tij. Mirë po me kash nuk mjafton. Ndoshta dikush mund të më thonë u bënën shumë këto. Mirë po prap me kash nuk mjafton. Sahabët e pejgamberit sallallahu alejhi vesellem kur kanë dashur me bëni vepër nuk kanë vetë as sunet dhe me lëna të vepër. Me që është sunet o kanë rregull, po bëj ka me lëna. Mirë po kanë vetë as sunet që ngritin ata praktikojnë me lëna të vepër. Ndërsa sot tek na është e kundërta. Sot shumë prej neve fatkeqësisht pyesin, as sunet rregull, atëherë po bëj ka me lëna. E kundërta ka qenë te sahabët e pejgamberit sallallahu alejhi vesellem. Ata kanë pyetur është sunet, po, me nëherë kanë vëpun në vëprimin asaj veprës. Sunetet e abdesit, e pare janë përdorimi i mesvakit. Përdorimi i mesvakit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, leula e në shokka, ala ummeti, la emartuhum, bisiwaki ma kulli lodu. Ka thonë, si kur mos të shkonë e randë, për umetin tem, i kisha ordhrua përdorimin e mesvakit, gjdoherë kër kishën marë abdes. Si kur mos kisha qenë e randë kjo vepër, për umetin tem, i kisha urdhrua, umetin tem me përdoru miswakën për çdo abdes. Sunet tjetër është pastrimi i duarve në fillim të abdesit. Sunet tjetër është që çdo pjesë e abdesit të pastrohet nga tri herë. Mirë po këto është edhe një çështje tjetër shumë më rëndësishme që duhet ta përmendem.
nga se kemi hadithet shumëta në këtë çështje. Pejgamberi sallallahu alejhi vesellem hadithin të cilën e transmeton Abdullah ibn Zeid i thotë se pejgamberi sallallahu alejhi vesellem kur ka marr abdes këto pjesë të trupit që përmendëm deri tani i ka pastruar nga dy herë. Gjithashtu në hadith tjetër të cilën e transmeton Ebu Hurajra radhiyallahu anhu thotë se pejgamberi sallallahu alejhi vesellem kur ka marr abdes ka marr vetëm nga një herë. Në hadith tjetër thotë se pejgamberi sallallahu alejhi vesellem kur ka marr abdes i ka pastruar gjymtyrën nga tre herë. Tre hadithe me forma të ndryshme. Për të aqëllu sunetin më afër dhe për të qenë më afër pejgamberit sallallahu alejhi vesellem këtë ibadet është prej sunetit që mbrenda ditës gjatë marrjes së abdesit të praktikosh gjitha këto. Për shembull, që është me falë sabahin, merë abdes, i pastran nga dy herë. Vjen drejka, merë abdes, i pastran nga një herë. Vjen i kindia, merë abdes, i pastran nga tri herë. Edhe kështu vazhdojnë gjatë gjithë jetës tonde. Jo, nuk është prej sunetit, që gjithë herë të pastrohen nga tri herë. Ose gjithë herë të pastrohen nga një herë. Ose gjithë herë të pastrohen nga dy herë. Nuk është ke prej sunetit. Prej sunetit është që të praktikohen të tri hadithet që të kanë ardhë në këtë formë. Sunet tjetër është që pas marrjes së abdesit thuhet një dua, një lutje. Pejgamberi sallallahu alejhi vesellem ka thonë: ai i cili prej juve merr abdes në formën më të mirë dhe e kryen abdesin, pastaj thotë: eshhedu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Thot i hapen tetë dyert e xhenetit dhe i thuhet hen cilën do të dush. Në një transmetim tjetër thot, pejgamberi sallallahu alejhi vesellem ka thënë, ai i cili thot, eshhedu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, Allahumma ij'alni min at-tawabin wa ij'alni min al-mutatahhirin, i hapen tetë dyert e xhenetit dhe i thuhet hen cilën prej cilës dush. Një dua shumë e vogël që se cili prej neve njërë shumë shpejt mund të amësaj. Mirë po shpërblimi i matë të kalaj madhruar. Sa që, pejgamberi sallallahu alejhi vesellem thët, i hapen të dyrët e gjenetit dhe i thuat hen prej cilës dush. Prej sunetet tjera është që të falet dy rekate pas marjes e abdesit. Falet dy rekate pas marjes së abdesit. E përmendëm hadithin e pejgamberit sallallahu alejhi vesellem i cili ka pa ëndër Bilalin dhe ecjen e tij, nalet e tij në xhenet, duke bën zhurmë. Edhe kur u shkut nesret, kur u taku me Bilalin, i ka thonë Bilal, ka thonë çfarë pune je të bëti që nalet e tua ndëgjova zhurmën e tyre në xhenet. Thotoi dërguari i Allahut, nuk jam të bëj diçka në vepër, diçka të madhe, pos sa herë të marr abdes i falin nga dy rekate. Kjo, aleikum selam wa rahmatullah. Kjo vepër e tij, falja dy rekateve pas abdesit, ka bërë që Bilali të nxjohet zhurmë e ecjes tij në xhenet. Vepër shumë e vogël. Mirë, po nëse e shtin në praktik në jetën tonë të përditshme, shpresojmë tek Allahu i madhruar që të kesh këtë pozitë Bilali që ka pasur në xhenet. Apo ta meriton këtë vend Bilalit që e ka meritu Bilalit në xhenet. Një vepër shumë e vogël, që nuk merë shumë ko, sartë të marrësh abdes, ngritesh edhe i falë dy rekate. Pa marrë parasysh se çfarë kohë je, a je duke linë dila, duke përëndu dile, apo në xhenet, çfarë do kohë që merë abdes, ty të lejohet dhe është prej sunetit të falësh dy rekate namaz. Çështja tjetër sa i përket abdesit është apo lind pyetja se për çfarë njeriu duhet të marr abdes? Ose për çfarë është obligim i patjetërsueshëm që muslimani të ketë abdes? Çështja e parë,
që muslimoni duhet të ketë abdes pa tjetër, është namazi. Nëse e thamë që pejgamberi a.s. ka thonë, nuk ka namaz ai i cili nuk ka abdes. Nuk ka namaz ai i cili nuk ka abdes. Gjithashtu Allah i madhruar ka thonë Kur'an, kur doni me fal namaz, atëherë pastroni fytyrën tuaj, pastroni krahët e juve, epni mes kresë dhe pastroni kombët e juve. Pa abdes nuk ka namaz. Kot mundohet ai i cili nuk ka abdes të falet dhe të rënsejsh dhe gjithë ditën. Nuk ka namaz ai i cili nuk ka abdes. Çështje tjetër, shka është e obligueshme pa tjetër që të kemë abdes, është tavafin qabe. Nuk guxojmë me bo tavaf qabe pa pas abdes. Nga se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, tavafi rreth qabës është namaz vetëm se Allahu i madhruar e ka leju me bisedu në ta, e ka leju bisedën ta. Është namaz, komplet namaz është, vetëm se Allahu i madhruar e ka leju e bisedën ta. Këtu e në dy çështjet që muslimani nuk guxon me krye pa pas abdes. Jenë të pavleshme, nëse i kryjnë pa marë abdes, jenë të pavleshme. Ndërsa për çështje tjera, cilat pëlqejet dhe është mirë që të ketë abdes, inshallah me lejnë Allahut, do të flasme javën që vjen sot një javë. Lusim Allahut në madhruar që të nëbëj për atyre cilat e mësojmë dhe kuptojmë në formë më të mirë, marë me abdes ashtu si që ka marë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe i fitojmë gjitha të të mirat që Allahu dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka treguar që gjatë marrjes së abdesit i ka një musliman. Elhamdullahi rabbil alamin.